Problemet me rrjetin elektrik në bashkinë Vaudejës nuk kanë fund. Pas banorëve të fshatit Pistull janë ato të dheut të lehtë dhe nën fshat që ngrenë alarmin për gjendjen në të cilën janë kablot elektrike dhe kabinat, duke u rrezikuar jetën. Apeli i tyre ndaj OSHE-s është që të vënë dorë përpara nisjes së rreshjeve, pasi dimri në pjesën më të madhe të kohës për shkak të defekteve që krijohen i lënë në rrezik këto familje. Sistemi i ndalimit energjisë ult nga transformatori nuk ka status të tensionit të ult. Tu e shifni edhe vetë, tu vetëm gabinë elektrike nuk ndërthurohet. Pasojat që sillin të janë marramendse vdekjeprurëse për banorët të cilët banojnë këtë zonë. Një herë e vogël me frymë, na me këtë rrjet që kemi, na jesim tet. Dhe detyrohena me marrë me telefonata njerëz shok që kanë punu me elektrikun në njërë private për më arme me nëjë rrëvullu dritat. Jena i vetëmi ka tonë që pagesën e bajmë 1.90%. Në nënshatë rreziku është dyherë më lartë, pasi transformatori tërsisht i pambrojtur dhe ekspozuar ndaj fenomeneve të natyres është ngjitur me shkollën ku kalojnë fëmijët. Tu parametrat teknik të energjisë elektrike janë zero. Rreziku është evident. Vetë pamja difton. Paneli i siguresa që automat dhe lëshusa tu nuk matë fjallë. Sigureset i janë të vume në rjetë privat. Shka dikton vetëm nga aromja e shiut, tu është evidente vdekja e gjithë personi. Fëmija e kopshtit vjen e bajnë mësimi to. Dhe po të shihni këtë kaset të energjisë elektrike, nuk ka asë një lojtë zanjet në ta. Jo lotëm, në që se është e mundshme. Mas të rrim si në 60-ën, të akten të adim të rrim me kanel, edhe të fiken nëllet energjia elektrike komplet, ose të vjenet vendosën këta gjanët në basë parametrave elektrike. Ma mirë me najfik, se një këtë gjenës ja gabina, edhe sikur nga përzitë elektriku ne. Nuk nga është përzitë asë pak. Birë, bume e po lasën, mirë këtu se kanë është qëtë mirë i baru, duhet me apranu i këtë sopë. Po një ti bume hima kësalt atje si janë, ose mblaje tjetë atje. Pjesa më madhe e fshatrave të Nën Shkodrës kanë probleme me rrjetin elektrik, ku ndon se familjet paguajnë rregullisht faturat e energjisë, ato nuk u përkthehen në investime nga operatori.